Në fund të sezonit të kaluar, emisioni Fix Fare solli historinë e Albinës 4-vjeçare, e cila vuante nga një sërë sëmundjesh, por kryesisht nga ato kardiake dhe respiratore. Ajo jetonte bashkë me nënën dhe të atin në një banesë të rënuar në lagje numër 2, Sarandë. Ka që një mush e gjysë, e kena morë vesh problemet e vajzës. Her pas here e qonim në Tiranë, për kurim, jo ka dhe problemet e mushkrivet, ka problemet e frimarjes. U bon 3 vjet e gjysë, tani bon vajza 4, nuk dim një di që të rrim të qetë për vajzës, nga këto probleme që ka. Lagështira në shpi është shumë e madhe, ka vrim në zemër, në ka thënë në 7 orë do e qoj me të operojnë vajzën, por unë ne nuk mundemi, jena të pa mundur, për gjithë shka nuk mundemi ma. Një pse e thirët Fiksin? Fiksin e thirëm se nuk mundem, kusht më dëgjoj, kusht më shikoj, të më ndimoj. Shtëpia është e pabanuar, çfarë bën jashtë, bën brenda në shtëpi. Vajza nga lagështira i merret frymë. Nuk mund të vajza. Mami. Se bish ju e mor vajzën, shkoj tek mota, shkoj. Pas kësaj kronike, ishte i menjëhershëm reagimi i grupit Balfin, të cilët morën për sipër rekonstruksionin e kësaj banese. Sot ne kemi ardhur për t'ju treguar se në cilat kushte do t'jetoj Albina e vogël bashkë me dy prindrit në banesën e re. Do të ngjitemi lart? Do ta shohësh domën tënde? Mirë, hajde ngjitemi. Do i bjerë siles? Si të duket shtëpia e re? E bukur të pëlqen? Ta. Shtëpia duket shumë e bukur, plot dritë, madje ne kemi hapësirë mjaftueshëm për të ruajtur edhe distancat me njëri tjetrin. Si ndiheni kur takuat Albinën e vogël? Po, shumë të kënaqur që më së fundi familja ka mundësinë që të futet në një ambient të ri, të rregulluar. Në fakt, ishte iniciativa dhe shkasi ishte emisioni juaj, në cilin na dha spontën e para për të kuptuar që ekziston dhe një problematike kësaj natyre. Punimet që janë kryer në këtë ndërtesë janë kontribut i drejtpërdrejtë Tirana Bank, e cila është pjesë e grupit Balfin. Interesimi i menjëhershëm me iniciativa e zotit Mane u materializua me çdo kontribut që është dhënë në këtë shtëpi për të ndryshuar infrastrukturën dhe sidomos për pjesën e arredimit të brendshëm, në këto rrethana që ne shikojmë sot dhe që është në kushte shumë të favorshme për familjen për të jetuar në kushte normale jetese. Jam shumë e kënaqur, shumë e lumtur për çfarë është bërë në shtëpinë time dhe falenderoj me shpirt, me zemër Zamir Manen, firmën Balfi dhe Tirana Bank. Jam shumë e lumtur për çfarë është bërë në shtëpinë time dhe për vajzën time. Dhe falenderoj edhe ju të Fiksit që më mundësuat për gjithë shka, se më mos t'ishit ju, mos dhe t'isha këtu ku isha. Vajza është shumë e lumtur dhe shumë e kënaqur, për ditë më thonë shte kur dëshkëm në shtëpinë e re, kur dëshkëm në shtëpinë e re, jam shumë e kënaqur, ku ka jetuar kje vajzë për 4 vite, është një zotë lartë e din. Tani isha dha do zoti, është bërë gjithë shka e më delë dhe vajza me sukses. Tani presim edhe operacion. Ato, shëllau zotë më delë kjo vajzë me sukses, se bolë ka vujtur, zotë ju ashtë përblev të gjithë për gjithë shka që keni bërë për këtë vajzë. Jam shumë më njësë, jam shumë i lumëtur. Po t'i zemër je lumëtur? Shifë mami, nuk po qanë sotë.
Do shikojmë dhomën tani? Hajde të marrë. Hajde. Ta gëzoj shpinën, e? Faleminderit shumë, mami. Maj shilsa. Faleminderit shumë. Jete lumtur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ta gëzoni zemrën. Faleminderit shumë. Ta gëzoni shpinën. Faleminderit shumë, faleminderit. Dhe të jetoni sa më mirë, sa më lumtur. Faleminderit Roshi. Dhe shëndetë mbarë dhe vajzë. Faleminderit shumë, jam shumë e lumtur, shumë e kënaqur. Dhe Zoti ju ashpërbleft, o Zot.